Banorët e lagjeve të fshatrave Novosej dhe Turaj në Kukës rezikohen çdo ditë nga degradimi dy urave në rrugën nacionale Kukës-Shishtavec. Këmbët dhe bazamenti urave janë dëmtuar, ndërsa çdo ditë shkëputen pjesë të saj. Si të mos mjaftonte kjo, rruga prej 3.5 km është shkatruar thuajse në të gjithë gjatësinë e saj. Para dy vitesh banorët ndërhyjnë vetë financiarisht për riparimin e rrugës, por pas dëmtimit të vazhdueshëm nga shira dhe rëshqitjet e erëpashershme në rrugë, ata janë dorëzuar. Rruga është një ndjenjë ndërmjetshme. Edhe gomari është vështirë me kalu, jo me makinat. Urat i kemi dy ura, njëna është poshtë, ka mbaru komplet. Tjetrën ja ku i kemi këtu, edhe kjo është e mbarume. Vetëm atë ndarujt i madhe zotë se dita dita sa gati me ra. Kan plasaritje, muret janë shem komplet. Po kjo gjendje nuk po them mua, po ka 2-3 vjet urat që janë gjendje të mirëshme. Dhe askush nuk ka vu dorë. Para 2 vitesh, 3 vitesh kemi bë vetë një investim. Për 8 milion lekësh vetë si banor, atë kemi rregulluar, kemi rrafshu pak rrugën. Një sfidë rrezikshme mbetet kalimi mbi urin nxënësve të shkollës nënvjeçare për të shkuar në shkollë. Pasi kalojnë urën duke rrezikuar, fëmijët për të mbritur te furgoni ecin në këmbë rreth 3 kilometra në një rrugë plot me pellgje ujë dhe baltë. Ne hetim fëmijët ka 3 kilometra, 4 kilometra. Edhe në ato fshatat ai ka, domethënë, lagja sipër hesën nga 6 kilometra. E vin këtu me furgoni për diçka të vogël, e thjesht, domethënë 2 tumbina ose 4 tumbina. I kanë ra komët, i kanë ra mbajtës të ansore, domethënë kanë ngel vetëm muri. Rrezikon fëmijëve, po normal. Dita ditës pritet me ra. Inshallah domethënë se kanë shkuar me njerëz. Banorët tregojnë se nuk e kanë gjetur askund mbështetjen për përmirësimin e kësaj situate për fëmijët e tyre. Po nuk po vend dorë, shteti s'ka vllasja dorë këtë vendin. Problem që gropa, ujë, akull, urat janë bërllok, e petë, shkatrumë në këtë. As shteti s'ka vot dorë fare. 3 km tash i fëmit e bëjnë në kamp. Balt, shi, loq, erë, është edhe kjo tjetra se ka edhe shumë kafë shtegra, ari, ujkë. Segmenti rrugor me ngjasi rreth 3.5 km të çon edhe në dy pikat më të bukura turistike të Kukësit, shtegun e ngjyrave dhe liçenin e Kallabakut, por fatkeqësisht nga mungesa e rrugës këto vende janë thuajse të pavizitueshme.